Njerëzit frikësohen prej oqeanit dhe kjo jo pa arsye. Ne dim shumë pak për ato që gjenden në valët e detit dhe si për ironi. Disa zbulime, në vend që të na qetësojnë dhe të na pasurojnë me dije, ato më tepër na frikësojnë. Sot ne do të shohim 10 zbulimet më të tmerrshme të gjendura në thellësitë e oqeanit. Ishujt Gjenduana. Dikur toka ishte një superkontinent i quajtur Gjenduana. Shkencëtarët lokalizuan dy ishuj me madhësinë e Tasmanisë, të zhytura kilometra poshtë sipërfaqes. Ato ishin mikrokontinente që lidhnin Indin dhe Australinë para se të ndaheshin një herë mirë. Copat e Gjenduanës, që dikur mbanin të fiksuar kontinentet së bashku, u bën ishuj në momentin që u zhvendos bregu indian dhe australian. Tani ju mund të pyesni se çfarë është aq e tmerrshme në lidhje me disa ishuj të zhytur në ujë. E po toka se çka një zakon t'i zhvendos gjërat për rreth saj, sa po të mërzitet nga paraqitja aktuale e tyre. Këta ishuj ishin zhytur për shkak televizjeve të forta të kores së tokës, duke i dhënë si rezultat botës pamjen që njohim sot. Dhe kjo relike nga e kaluara, do t'jetë e ardhmja jon e pashmangshme. Krakeni real. Kraken është një krijesë të mërshme legjendare që marinarët në të kaluarën e kishin shumë frikë. Thuhet se Kraken ka aftësinë të fundos një anije të tërë bashkë me marinarët e saj, duke e mbështjellë atë me tentakulat e tij. Ashtu si të gjithë legjendat, edhe kjo ka një bazë të vërtetë. Dhe ekziston një krijesë e cila edhe pse nuk ka arritur të fundos ende asnjë anije, e ka potencialin për ta bërë diçka të tillë. Të gjithë ekspertët pajtohen me mendimin se krakeni i legjendave rrjedh nga dy gjallësa masive si kalamari gjigant dhe ai kolosal. Të dy gjallësat janë absolutisht masive, pothuajse 14 metra të gjata dhe janë mjaftueshëm të mëdha për të përmbysur një varkë të vogël nëse do të donin. Për më tepër, shkencëtarët mendojnë se këto gjallësa mund të rriten akoma më shumë. Për aq kohë sa këto krijesa të mrekullueshme janë në thellësitë e detrave, ato rrallë mund të shihen nga njerëzit. Dhe duke qenë se ato jetojnë shumë thellë në det, askush nuk e di me saktësi se sa të mëdha ato mund të jenë. Nëse ka diçka që do të tregonte madhësinë e tyre, është fakti se ato luftojnë me balenën blu, që është gjallësa më e madhe e detit. Disa balena janë të mbuluara me shenja, të cilat duket se janë shkaktuar nga tentakulat e kalamarëve jashtëzakonisht të mëdhenj, që fshihen në thellësitë e oqeanit. Mbetjet e një ylli të vdekur. Shumë kohë më parë, një yll shpërtheu në një galaktik të largët dhe copat e tij ranë në oqeanin paqësor. Nuk ishte thjesht një yll i vjetër që u zhduk, por një shpërthim katastrofik supernova. Yjet që shpërthejnë në supernova çlirojnë hekur 60 gjatë vdekjes së tyre. Studiuesit gjerman po bënin shpime në paqësor kur gjetën një element në mbetjet e baktereve magnetike. Hekuri 60 arriti 2.7 milion vjet më parë. Bakteret, të cilat kanë kristale magnetike brenda tyre, me sa duket u ushqyen me hekurin yjor. Mbetjet e fosileve vazhdojnë të përmbajnë hekur 60, e cila është një material i ri për tokën. Kjo është edhe arsyeja pse studiuesit e kuptuan se origjina e tij ishte jashtëtoksore. Me shumë mundësi e krijuar nga ndonjë shpërthim supernova rreth 50 vite dritë nga dielli. Çdo hekur 60 i lasht që e ka pasur origjinën nga toka është zhdukur me kohë. Stonehenge i thellësisë së detit. Një formacion i çuditshëm gurësh si një kalim, i ngjashëm me Stonehenge të Britanisë së Madhe, shtrihet në fund të liqenit të Michiganit. Origjina monolite e tij nuk është e ditur, por mendohet të jetë mijëra vjet e vjetër. Stonehenge u zbulua nga Mark Hawley, një profesor i arkeologjisë në New York, i Kolegjit Universitar të Michiganit veri perëndimor, dhe nga kolegu i tij Brian Abbott në 2007. Por ky zbulim ka ngritur më shumë pyetje se sa ka dhënë përgjigje përgjatë viteve. Gjatë kërkimeve, një gdhëndje i mastodoni u zbulua në një nga shtyllat, dhe supozohet që origjina e tij mund të shtrihet deri në periudhën e fundit të akullnajave. Një monolit i ngjashëm ka qenë zbuluar gjithashtu në Evropë, kësaj herë në ujrat e kripura të brigjeve të Sicilisë. Peshkaqeni i skuqur.
Peshkaqeni i skuqur ka një pamje të çuditshme dhe jeton në oqean të hapur, duke kaluar shumicën e kohës së tij në ujërat e thella larg sipërfaqes së detit. Trupi i tij i gjatë cilindrik arrin në një gjatësi prej gati 2.1 metra dhe ai e merr emrin i skuqur nga çarjet që ka në trup. Peshkaqenët e skuqur shumë rrallë hasen, sepse qëndrojnë në thellësi. Kjo është arsyeja që dihet kaq pak për ekologjinë e tyre. Informacioni i kufizuar që kanë shkencëtarët është i bazuar tek disa ekzemplar që janë kapur nga peshkatarët, si dhe nga vëzhgimi i jetës së gjallë të tyre në thellësinë e detit. Megjithëse ne dim pak për këtë peshkaqen, ka diçka për të cilën të gjithë mund të jemi në një mendje. Që ky peshkaqen është një nga krijesat më të tmerrshme që kemi parë, të paktën në këtë video. Varrezat e lokomotivave. Kur Paul, ndihmës kapiteni një anije charter Venture 3, po hartonte oqeanin në brigjet e New Jersey-t në 1985-ën, bëri një zbulim të çuditshëm. Të vendosura në mënyrë perfekte përgjatë shtratit të detit në thellësi prej 27 metrash, ishin dy lokomotiva të rralla. Zhytjet pasuese zbuluan se lokomotivat ishin modelet e trenave me avull, më të vjetër të ndërtuar ndonjëherë në Shtetet e Bashkuara. Por se si ato kanë përfunduar në fund të detit, askush nuk e di me siguri. Edhe pse orë të panumërta janë investuar në hulumtimin e tyre, përsëri, origjina e plot mbetet një mister. Ka pasur teori të panumërta mbi këtë temë dhe shpjegimi më i miri i mundshëm është se lokomotivat mund të kenë rënë nga anija që i transportonte gjatë një stuhie. Por duke qenë se nuk ka të dhëna që i deklarojnë ato të humbura, kjo teori mund të mos jetë saktë. Fringe head sarcastic. Shumica e njerëzve nuk kanë dëgjuar ndonjëherë për peshkun fringe head sarcastic. Ai është një peshk i cili ndodhet në brigjet e paqësorit në Amerikën e Veriut. Zakonisht këta peshq janë më pak se 24 cm të gjatë dhe në shikim të parë nuk t'i japin ndonjë përshtypje të mirë. Por le të mos i gjykojmë shpejt, pasi këta peshq në fakt kanë një pamje magjepsëse. Peshqit e tjerë kanë tendencë t'i shmangin, sepse fringe head sarcastic janë tmerrsisht territorial. Ata luftojnë çdo gjë që ju afrohet, pa marrë parasysh madhësinë e kundërshtarit. Ata kanë dhëmb të mprehtë si gjilpëra, të cilat i përdorin për të sulmuar objektivat e tyre, dhe ata nuk priren të tërhiqen nga lufta. Zhytësit kanë raportuar se janë ngacmuar nga këta lloj peshqish, pasi ata u janë afruar shumë territorit të tyre. Fatmirësisht, madhësia e tyre e vogël bën që ata të mos jenë një kërcënim për njerëzit, për aq kohë sa gishtat tuaj nuk afrohen drejt habitatit të tyre. Gjëja më e bukur e këtyre peshqve është mënyra se si ata luftojnë. Nëse njëri prej tyre vendos të luftojë në momentin që një kafsh tjetër është afruar shumë, ai do t'i paralajmërojë ata duke hapur gojën sa më gjerë që t'jetë mundur. Goja e tyre hapet mërësisht shumë, edhe pse shërben vetëm si shfaqje për të trembur gjellesat e tjera. Peshku ujk, mutant. Kur imazhet e një peshku ujk mutant gigant u pikasën në brigjet e Japonisë, njerëzit filloi t'i kaplonte paniku. Por ky lloj peshku në të vërtet nuk ka asgjë për t'u shqetësuar. Peshku në fakt nuk është aq i madh sa duket. Duke e afruar afër lenteve të kamerës, peshkatari Hiroshi Harris krijoi një iluzion optik për ta bërë peshkun të duket më i madh se ç'është. Peshku nuk është më i gjatë se 91 cm, por mund të rritet edhe më shumë. Është specie e vjetër por e shëndetshme, por jo të gjithë peshqit e këtij lloji arrin të rriten për masa të tilla. Qytetet në nuj. Atlantisi nuk është i vetmi civilizim i fundosur mijëra vite më parë në oqean. Rënojat e shumë qyteteve të humbura gjenden në thellësitë e oqeaneve, afër vendeve si Greqia, Japonia dhe India. Pallati i fundosur i Kleopatrës është një nga rënojat më mahnitse të botës antike. U fundos në oqean kur Aleksandria e Egjiptit u godit nga një tsunami dhe internet, më shumë se 1400 vjet më parë. Një ndër më spektakolarët dhe tronditëset është qytetërimi i zhytur, Xichang, i quajtur ndryshe edhe qyteti Luan, i cili gjendet në fund të liqenit Qingdao të Kinës. Megjithatë, ky nuk është qytet i lashtë në fakt. Ky qytet u përmbyt qëllimisht në 1959-ën për të ndërtuar një digë për një stacion hidroelektrik, dhe kjo përmbytje e qëllimshme u bë pasi të gjithë banorët u evakuuan. Këto qytete në nujore në fakt
na shërbejnë si një kujtes se ndoshta një ditë edhe qytetet ku ne jetojmë mund të jenë në ujë në të ardhmen.